Ne jemi të Partisë Demokratike, Dega Shkodër, urojmë një fillim të mbarë të vitit të ri shkollar. Suksese dhe urime pa fond për mësuesit në përmbushjen e misionit të shenjtë që ato kanë në edukimin e brezave të rinj. Suksese nxënësve që sot ulën në bankat e shkollës me urimin që të shtohet dëshira për dije e së bashku të mund të ndërtojmë një Shqipëri më të mirë. Arsimi dhe shkollimi i brezave është kolona mbajtëse e një shteti. Me gjithë trumbetat e qeverisjes aktuale për libra shkollor falas, arsim më të mirë, apo për infrastruktur më të mirë, sot përbalëmi me një eksot të dytë dhe mashtrimen e radhës. Se cili prej nesh kërkon të bëjmë më të mirën për fëmijet e ti, e mbi të gjitha të mos shikoj brezat të rinj që largohen nga kuvend. Investimi kryesor është arsimimi dhe rritja e brezave të rinj që të japim shpresë e besim këtij vendi. Të gjithë bashkë do t'ja dalim. Edhe një herë mbarësi dhe shumë suksese në vitin e ri shkollar.